është të temë shumë, temë shumë më gjërë, edhe temë që nuk konsumohet do të mbile, nuk e di se sa minuta më keni rezervuar mua, sepse nuk kur temë politika shqiptare, mandati tret i Edi Ramës, fitore e ti në zgjedhjet e kaluara, dhe rikthimi Sali Berishës dhe gërçi për plasja e fort që ka qënë në Partinë Demokratike, dhe që vazhdonin. Rikëthimi Sali Berishës është favore socialistëve, dhe rikëthimi Berishës në mesela zgjetë mirë Shqipërisë, është një figure konsumuar me shumë mëkate, për cila duke është përgjigjur asnjëherë, që kërkon pambarimisht prova nga Departamenti i Shtetit Amerikan, në kohën që edhe Shqiptari me thjesht mund të rështoj disa. Që që praktikisht kjo është në dëmë të edhe të Partisë Demokratike, edhe të Shqipërisë, edhe është një trishtim i madh të shikosh që figura të stërkonsumuara të politikës, të dështuara të politikës, akoma pretendojnë, akoma paraqiten, akoma kandidohen për para turmave për t'i udhëhequr ata në atë që si kanë udhëhequr kurrë.